E historia e Drenocit është e pasur e krenare, pasi që Drenoci ka dhënë emra shumë të mdhej të artit, të kulturës, të muzikës e mirëfill të burimore, të folklorit shqiptar, e të veprimtarve të çështjes kombëtare ndër breza. E ndër këta emra janë edhe motrat Krasniqi, Zyle e Teuta Krasniqi, të cila do të vinë me këngën Gjallica. Mesafir të nderuar, ju përshëndesim të gjithë dhe duke ju falenderuar për pjesëmarrjen e këtij kolosi të madh të folklorit ton
për ta përkurtuar veprën e ti, mos të haroj kur, ne si bashkë vendase të tyre, pra të Salije Feris Krasniqit, pashtu dhe të përvjetorit të këti kolosit të madhë, të Ali Krasniqit, patëm derin të këndojmë dhe do kemi brez pas brezin derin, të kujtojmë me breza dhe mos të harojmë vlerat që ata në lanë pas dhe të trashëgojmë sa të kemi mundësi. Me 2-3 strofë të këtyre kolosve, patëm të shqie pak drejt të këndojmë lërzoj pusha, lërzoj mali. Hey, more lulzoi pusha, a lulzoi mali. Hey, more bukuri karan dunia se. Faleminderit shumë. Mirupafshim.